Për të gjithë ata gjermanë që duan të vizitojnë vendin e Europë që nuk janë të prekura nga turizmi masiv, Shqipëria është destinacioni perfekt. Revista gjermane Travel Book jep disa këshilla dhe informacione që janë të rëndësishme për pushimet e udhëtarëve të huaj. Në artikull thuhet se vendi ynë ka shumë thesare natyrore, pothuajse të pazbuluara, vende të trashëgimisë botërore të UNESCO-s, liçene por edhe male të larta. Nuk mund të mungoni në këtë artikull vlerësimet për qytetin e Beradit dhe Gjirokastrës, të cilat janë ideale për ata turistë që adhurojnë historinë. Qytetet si Saranda, Durrësi dhe Vlora janë gjithashtu të njohura për turistët. Adhuruesit e sporteve në natyrë mund të zgjedhin midis një sër aktivitetesh si ecja, ngjitja, ciklizmi në mal, por edhe rafting në ujë. Pushuesit të huaj mund të eksplorojnë edhe plazhet e bukura të Rivierës Son. Klima në Shqipëri është mesdhetare dhe karakterizohet nga një verë nxehtë e dimër i butë. Temperaturat maksimale në Bregdet gjatë muajit maj dhe tetor janë më shumë se 20 gradë, ndërsa në Korrik dhe Gusht ato shkojnë në mbi 30 gradë.